Për të disa të nerë, presidenti i Turqisë Recep Tayyip Erdogan i kërkon kryeministrit Edi Rama të marrë hapa konkret kundër mbështesëve të fetos që veprojnë në vendin tonë. Me cilësimin se organizata e drejtuar nga kleriku Fethullah Gülen është terroriste, kreu i shtetit turk tha se ajo është një kërcënim në çdo vend ku mbështetësit e saj janë të shpërndar. Është e qartë që kjo strukturë përbën një kërcënim për Turqinë dhe në çdo vend tjetër. Fakti që Fetho operon në Shqipëri në periudhën e vazhdim duhet të ndërmeren hapa vendimtar kundër strukturimit të mëtejshëm të Fethos në Shqipëri. Në konferencën e përbashkët për shtypë, Recep Erdogan theksoi se marrëdhënia me Turqisë dhe Shqipërisë është ndërtuar mbi parimin e vëllazërisë dhe jo të asaj mbi të drejtat dhe detyrimet. Bazuar në rregullat e vëllazërisë, ne do të vazhdojmë të investojmë në Shqipëri. Mos kërkoni asgjë tjetër poshtë saj. Ne jemi vëllezër. Mos e vini në më dyshje këtë gjë. Janë për të qeshur shumë nga ato që thuhen dhe çuditërisht thuhen jo vetëm nga konspiracionist këtu, po edhe nga njerëz serioz edhe në hapsirën e Bashkimit Evropian. Por vërteta është që janë disa gjëra që nuk zhbëhen. Të gjitha ato hijet e hedhura mbi Turqinë apo mbi presidentin rezultojnë të jenë filma të imagjinatës dhe të interpretimeve të bëra, por që nuk gjejnë përputhje në realitet. Me vlerësimin se presidenti i Turqisë është ndër të paktët udhëheqës evropian dhe mëtej që i mban premtimet, Edi Rama cilësoi Turqinë si vendin që prodhon vetëm siguri për Bashkimin Evropian dhe Ballkanin Perëndimor. Mos e harrojmë asnjëherë që Bashkimi Evropian pa Turqinë do të ishte në një situatë që mund mos i ngjante fare asaj që është sot. Për keq. Turqia është një valvul e pashmangshme, e patjetërsueshme, e pazëndërsueshme sigurie për Bashkimin Evropian. Takimi mes dy liderëve dhe delegacioneve përkatëse u mbyll me nënshkrimin e 7 marrëveshjeve në fushën e sportit, rinisë, artit dhe bashkëpunimit në rastet e fatkeqësive natyrore.